Norvegjia do të hapë për publikun muzeun e saj të ri kombëtar prej 650 milion dollarësh të shtunën në 11 Qershorit, duke zbuluar një ekspozitë madhe të përhershme të artit ndër shekuj që e vendos atë në të njëjtin nivel me disa nga muzet më të mëdhenj në botë. I projektuar nga arkitekti gjerman Klaus Schuwerk, kompleksi madhi ndërtesave në formë kutie, në bregun ujor të Oslos, u deshën 8 vjet për të përfunduar dhe bashkon koleksionet e 5 muzeve norvegjeze të artit dhe dizajnit në një qati. Me 13.000 metra katror hapësirë ekspozite dhe 6.500 vepra artit e ekspozuara përgjithmonë, duke përfshirë The Scream të Edvard Munch, muzeu do të jetë më i madhi në vendet nordike. Sala do të përdoret për ekspozita të përkohshme dhe do të nisë me I Call It Art, që përmban vepra të artistëve. Është fantastike të punosh në një hapësirë ku ke mundësinë të bësh çdo lloj ekspozite, të varësh sende nga tavanët, të ndërtosh dhe të përdorësh të gjitha elementët. Tha Stina Hoegkvist, drejtoresha e ekspozitave dhe koleksioneve të muzeut. Shfaqjet e planifikuara të muzeut përfshin ekspozita të veprave të piktorit abstrakt amerikan Mark Rothko dhe piktore surrealiste meksikane Frida Kahlo. Është monumentale dhe e bukur, por edhe diskrete dhe intime në të njëjtën kohë, tha drejtoresha e muzeut Karin Hinsbo për Reuters.